urrëtia e akumuluar qoftë edhe për shkak të dhunës apo për padrejtsin e shitjes së pronës tek një nan e cila mbron më shumë kalamajt shkon deri në ekstremitete. Ne kemi raste pa fund në karrierën tonë. Instinkti nënës është mbroj fëmijët. Po, fëmijët, nuk është e kundërt ta kapësh. Po nuk e kanë lënë fëmijët, pra i kanë thënë ti do heshtish për gjithçka. Ktu është marrveshja pra. Kur të zbërthejet marrveshja, atëherë të kuptojmë kush është ideatori dhe autori. Dhe unë jam i bindur që prokuroria e Durrësit, shumë shpejt, kur të kaloj në fazën e hetimit të thelluar të ngjarjes, sepse nuk ka kaluar, do të jem, shriko, ju mos mendoni që një oficeri policisë gjisore dhe një prokuror, për te terenit e veprime që do kryin teren, ato kanë arritur që të komunikojnë vjetëherë. Për që kemi të bindur që, kur të kaloj? Që kur të vi momenti i balafacimit të deklarimeve të balë për balë të vajzës dhe dy djemve, tek e tek dhe në grup, do t'i trathoj argumenti. Dhe prokurorët do të arrinë konkluzionin përfundimtar, ashtu si që zbuluan se nuk ishte një kallëzim për humbje personi, por kimi ishim bëshim me një vëmëndari kriminale, dhe vajten deri tek kamrat, deri të verifikimi i fshejes mjetit e tjere, ashtu do të dalin, do të zbërthejnë edhe motivin e krimit dhe kush është autori. Dhe unë për këtë kam bindje. Fat pak më parë, zbërëndje që i trathtoj skenari me veprimet. Tani është kafshërore ajo që ka ndodhur, që deri te vrasja nuk dim të themi se ka vrasje me gjakënzësi, ka njerëz individ. S'është vrasje me gjakënzësi kjo, ka individ që kultivohen dhe e vrasin. Po pra, deri këtu, ju se bijem dakord, po haj se po e pranojmë. Po të marrësh babain, ta mbështjellësh me qese, pastaj shkosh te kasollja e lopës e baktive, e ta mbulosh, e ta futesh në 1.5 metra, siç e kishim bërë këta, këtu pastaj, çfarë është kjo? Mumifikimi i kufomës, mumifikimi i kufomës... Do jetonin ata aty gjithë jetën me kufomën në borë, si do... Pikërisht, ata e kishin darë mundi, do jetonin me vetën. Mumifikimi i kufomës është veprim i parastudiuar. Pra, që ato e kanë menduar që pas ekzekutimit dhe bëjmë këtë. Edhe në regullat fetare, shiko, thonë që burrit, mashkullit i bëhet varri deri në brez. Femrave ju bëhet deri të supi. Po, ata duke menduar që kemi të fikur këtë punë që s'doj marrë vesh kush, sa më thellë dhe për të ambyllo njëre për gjithmonë kapitullin. Por, të thash, skenari i pregaditur për para ekzekutimit, dhe ndaj dhe thash që nëse do ishte në gjakëzësi e si për që përjashtohet kategorikisht, do ishte bërë me një plumb, dhe do kështë ndërhyrë djali tjetër, ose motra, ose vlaj, dhe do e kishin shtyrë atë ekzekutorin, që ishte në zeur, që do ishte në zeur dhe e goditi me një plumb. Po atje, ekzekutimi është bërë pa e cenuar askush. Se më futen në ca teori, më falgjë, më futen në ca teori tjera që nuk e kisha hasur. Ju thoni, nuk vritet një riu në gjumë. Një. Pas të më përmonda të elementin tjetër, kjo 1.5 është tregues se sa e hapim gropën. Po, ku hyfeja këtu? Po, ku shi din këto? Fëmijët nuk i din këta. Ndaj po të pyes. Fëmijët nuk i din këto regula. Dhe ndaj, unë kam gull, ore është ideja ime, qofsha i gabuar, koha do të aprovoj. Unë jam i bindur katër ciprisht, si pas eksperiencës time, për faktin që jam marrë me çanxharje të për të rënda në Shqipëri, ndaj e them që ashpërsia dhe mënyra e kryerjes krimi, ideimi i këtij lloji krimi, duhet të jetë bërë nga një femër. Që një zakonet, që ka pjekurinë, që ka moshën, që ka eksperiencen, dhe faktet që më pastaj, unë kam dëgjuar, unë e kam edhe që ditën e parë këtë edhe i qëndërë këti versioni, dhe pastaj ku kam dëgjuar dhe ato prononcimin e vlajt të plumb metës dhe të motrës të plumb metës, që aludojnë edhe ata si person me një background të dyshimt.